lo so che a qualcuno qui in Albania sembrerà strano che 30 medici e infermieri della nostra piccola armata in tenuta bianca partono oggi per la linea del fuoco in Italia. So che 30 medici e infermieri non riverseranno il rapporto tra la forza micidiale del nemico invisibile e le forze in tenuta bianca che lo stanno combattendo nella linea del fuoco da quella parte del mare. Ma so anche che anche laggiù è oramai casa nostra, da quando l'Italia e le nostre sorelle e i fratelli italiani ci hanno salvati, ospitati e adottati in casa loro, quando l'Albania bruciava di dolori immensi. Noi stiamo combattendo lo stesso nemico invisibile e le risorse umane e logistiche della nostra guerra non sono illimitate, ma oggi noi non possiamo tenerle le forze di riserva in attesa che siano chiamate, mentre in Italia, dove si stanno curando negli ospedali di guerra anche albanesi, feriti dal nemico, hanno un enorme bisogno di aiuto. È vero che tutti sono rinchiusi dentro le loro frontiere e anche paesi ricchissimi hanno girato la schiena agli altri, ma forse esattamente perché noi non siamo ricchi e neanche privi di memoria, non ci possiamo permettersi di non dimostrare all'Italia che gli albanesi e l'Albania non abbandonano mai l'amico in difficoltà. Questa è una guerra dove nessuno può vincere da solo. E voi, cari membri coraggiosi di questa missione per la vita, state partendo per una guerra che è anche la nostra. E l'Italia la deve vincere e la vincerà questa guerra anche per noi e anche per l'Europa e il mondo intero. Dhe të buajnë sot në spitalin në Itali, por për dhënë dhe shëmbullin e tyre, për ato të shfarë ata duan të regojnë për bashkëmoshatarët e tyre, një pjesë ose gati të gjithë janë të rinjë, janë infermierë të rinjë, janë mjekë të rinjë, janë specializantë në shërbime të rëndësishme si anestezi reanimacioni, si pneumolog, dhe duan që t'jenë modeli asaj që ne kërkojmë gjithmonë nga mjekët. Modeli i heronjve, i heronjve të heshtur, po që në fakt janë sot parët në betej me Covidin, me këta armik të heshtur. Janë nga gjithë Shqipëria, janë nga Shkodra, janë nga Durrësi, janë nga Elbasani, janë nga Tirana, janë nga Korça, janë nga Kruja. Nuk duaj që të lë të kë pa përmendur për origjinën nga vjen, se besoj që ky është një mision e vërtet për jetën. Dhe një gjë i thash përpara se të vinit ju, të doja që askush të mos binte pre këti armiku, dhe ju premtojmë që përsa kohë që ju nuk do jeni këtu, do jemi ne që do kujdesemi për familjarët tuaj.